Mbroma, për të bëhe më flutur nga Sezan Mali. Erdëm në 60 dhe fundit të programit. Mirë njohja, si jeni? Uroj që të jeni mirë. Unë kam qënë, mirë, jo mirë, mirë, jo mirë, të talëm. Thjesht për dhe reflektimit fuqishme. Wow, sot e kam njësur në 6 fiksi që njësja një herë një kohë për para 22 ditësh. Oh, sot i madhë. Hej, si jeni? Wow, bravo Entela, je pa parë. Afirmimet janë thjesht fjali pozitive që ne i duam për vetën tonë që të na plotësohen. Ideja që është mirë që të kemë brëndat, ose mund t'jenë tipit të unë jam, që ti të programosh vetën, unë jam mirë, unë jam e bukur, unë jam e zgjuar, unë lejoj gjërat mira të hyjnë në jetën time, do të thënë gjithmonë në të tashmen, dhe faktikisht shërbej në momentin që nuk je mirë. Megjithatë, nga eksperienca është që ti duhet të zgjidhësh lëmshin që ke brenda vetes, se sa të thuash unë jam mirë, unë jam shumë mirë. Do të thënë duhet të zgjidhësh atë se çfarë të gërryen brenda, po gjithsesi bëjnë mirë, bëjnë mirë. Ndërsa pastaj kemi dhe afirmime tipit për gjërat të ardhmes që ne duam të na plotësohen, themi unë jam falendëruese dhe mirënjohëse që kam këtë gjë. Edhe ti e mendone përsëri. Do të thënë duhet praktik, duhet shumë praktik. Duhet merresh me këtë punë, do të thënë duhet ti ta ndash mendjen që ti do merresh me këtë punë. Nuk është diçka që e thua sot, e shkruaj një afirmim sot, e shkruan për 20 ditë, kur ti do ta shkruash për 21 dhe kaputet 21, si ti thua, do të thënë duhet merresh me këtë punë, nëse realisht do të merresh me këtë punë. Si jeni të gjithë pjesëmarrësit? Unë pas kanë gjetur këtu kjo story. Pas kam ndonjë pyetje? Okej, po shikoj nëse kam ndonjë gjë tjetër këtu. Erik, vazhdon t'jesh online? Që galate këtu është që galatja, po që galatja është këtu tani, nuk është aty. O njërës, si keni ju, jam shumë kurioze, si keni ju këtë momentumin kur ndjeni për shumë jo mirë apo të mërzitur, e keni që ju zjatë tërë ditën, e keni një moment shumë kulminant dhe pastaj bëni prapë mirë, si është si reagoni kur jeni të mërzitur? Jam shumë kurioze se si e ka secili për ju, sepse gjithmonë mua më ka bërë përshtypje kjo e vetes time dhe do doja ta dija edhe ju si e keni. Hey Regels, hey të gjithë, hey Entela, për t'ju lexoj pak. Për t'ju ose po preset një 2 minuta, okay, po preset një 2 minuta. Just Sara, hey, kam vënë re që ka shumë njerëz që duan ta fillojnë tani programin mirënjohja. Është e vërtet? Në qoftë se po, më shkruani aty po. Hajde flasim me njëri tjetrin, a? Hajde sinqerisht flasim me njëri tjetrin. Nërvet, Dilore, Keketi, si jeni? E provuat atë me 10 afirmimet e sotme? Faktikisht unë nuk kam 10, unë kam më shumë. Dhe i bëra 10 sot sepse më duket sikur s'kam kohë. Jam të shmendur me këtë kohë, më të shmendur këtë kohë. Hej, Josil, Zemër, Alesia, hej njerëz të mirë. Jam bërë bukur. Po jam e kam vënë këtë filtre se shita hesh, dhe nuk ka dritë prendaj e vura me filtre. Hajde, bëjmë galatë sot. Oh, nice, po kjo, fillon bora tani. Ja, unë do bëjmë si Elsa. Ej, po pëse se kam bërë këto leve gjithmonë këshu unë me? Ha? Që galatë? Prit, në kjo që ka shumë. Na, I don't like it. Se zdua të lodhë. Apo, lodheni? Asi, të s'ke kohi, Klajdi, Gjulio. Që është kjo me? Energia kosmoset. Anyway, unë thjesht doja të mbaja, ja, për mbaja këtë që është po normale, sepse thjesht doja që të ketë mëndritëshin figura, asë gjithë tjetër. Halim dirë, shëmsia. Keti, ha, si të kanë dykuar ajo me dzidza, hajde nga thone tani. Pa e kishë doja, ushtrimi sotë më shumë i thjesht, wa, që nga me dzidza vetë, ushtrimi i sotë më shumë i thjesht, dhe do kisha pasur dëshirë cilin nga ushtrimet ju ka qëlluar të jetë më efektiv për juve. Call me Monchi, Giulio, Ella, Gasment, ja po presim edhe pak. Jesi Angel, Pastria, Gasment, Borana, Bora, sorry, Ermir, cilin nga ushtrimet ju ka qëlluar të jetë më efektiv. Fajti kishu kërë kam bërë herën e parë, jo këtë herë, që kam bërë së bashku me ju, ato, fajti kishu, mirënjohet, ato 10 mirënjohet e mëgjesit që më ka qëlluar mua. Po kjo me dzita, pëse ju ka Artiola, si Artiola më thuaj ku është ushtrimi?
Unë jam e re ditën, unë jam në ditën, ditën e ditës të programit, ditën e dytë. Okej, okay, super Florida. Oh, Florida, si e shpirt. Hajde se më mirë do bëhet. Më mirë do bëhet, po mundo të zgjidhësh atë, ku diun, hallin që ke brenda vetes. Ah, unë po mundohem ta zgjidhimin. Por mua shkrimi, me shkrimi mirënjohje në mëngjes më shumë se gjithë tjerat, ëh, sepse realisht futesh thellë, mendon shumë. E, po, dhe i mua më pëlqen më të vërtet, më të vërtet. Të dalë sot live, Ela! Qa thua, më vërtet? Okej, okay, Ela është ajo goca e cile ishte divorcuar. Ishte divorcuar dhe kishte gjetur forcën brenda vetes që ta falte burrin dhe të vazhdonte përpara. E mbani mend që ishte live i parë, ju që keni qenë pjesëmarrës, që do ta kemi Elo sot live, bravo. Edhe kishte vetëm mendje të ditë herën e dytë. Ja do flasë se kishte pasur atë presionin e mentalitetit që jo si dole ti e tjerë. Po e ka gjetur forcën dhe është shumë e guximshme. Bravo, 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 bravo. Atëherë, po ju lexoj një herë kush jeni të gjithë tani live, siç kam lexuar gjithmonë. Alesia, jeta. O, oh, Fredi më kishe shkruar prap ti mua më duket? Sorry, jo silt. Eliander, wow. Kolmi Monqe, Angelina, Enkeleda, Rinor, Artina, Diana, Albana, Artiola, Keti, Erade, Teera, Rodina, Hidajete, Mirvet, Lina, Bora, Teuta, Kabashi, Donela, Ina, Gerta, Lediona, më thoni kush është Iri, ma shkoni këto poshtë, Iri, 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 Entela, Kaltrina, Emanuela, Sabria, Meg, Matilda, Dilore, Zoja, Zoja, Bushi, Bastria, Lumi, Marte, Orgesa, Ela, Eriona, Siandra, Giulio, Blerta, Oni, Blerta, je për rëtë parë, Eri, Amina dhe ti, Oni, Ina, jo, ti nuk je për rëtë parë, Gona, je nuk je për rëtë parë, Bina, Alba, Vajzës Shqiptar, Josefina, Gana, Meri, Guzja, Giulieta, Thëllëza, Delina, Lena, Mimoza, Entela, Tino, Sapiana, Gerdiola, Nina, Gina, okej, okay, super! Ha? Atëherë, po e mbaj mend, po, super ka marrë forcë, po, pa tjetër, kam dritë e më ravzete shumë koka të rëllosur Albana, e ke komplet nga mendimet negative, qëfar është një situatë që realisht po të shqetëson, bëj njërë këtë teknikën, mendoj sikur ja thua vetes me zë, dhe çfarë do të thosh te ty, si do të këshillon te ty versioni më i lartë i vetes tënde. Do të thotë sepse ne jemi këtu ku jemi, po ekziston te versioni më i lartë i Frankës, ai më i zhvilluar ndonjëherë që është më i mençur, që i ka kaluar të gjitha, që e di gjithë peripecitë e tua dhe nuk ka më hallë, nuk ka më stres, e gjithmonë i gëzuar, gjithmonë i lumtur, gjithmonë në dashuri, sikur ka le të themi kontrollin e çdo gjëje, po njëkohësisht e lën gjëra që të rrjedhin lirshëm. Dhe kështu, më thënë që do të thoshtë ai versioni më i lartë ty, se kishe emrin Albana, versioni më i lartë i Albana, që do të thoshtë ty në këto momente, mundo t'i apësh pak pozitivitet vetës, sepse ky personi ekziston, ky personi jo, ky personi i lartë, dhe unë e kam provuar dhe funksionon shumë, apo mund t'a bësh dhe që do të thoshtë ty miku jot më i ngushtë në atë momente, po në basë dhe nga vete mund të t'nisi shumë mirë, apo se që do të thoshtë ty zdoti kryusë në atë momente, thënë ti do t'i thuash fjalët, po kur e mendon mendjen që ma thotë ai personi i tjerë sikur të vinë ndryshe ato fjalë, të vjen ai këshilla, të vjen ai rekomandimi. Hm? Ere, mirë se erdhe Mina, po ne shemi që një anë të na ndihmon ky programi jo, se dhe unë e meri dy ditë kam që të ndjek. Çdo gjë e mirë të ndikon dhe ky ndikon realisht sepse mirënjohja është gjëja më e mirë dhe du ta bësh me shumë kohë, me shumë përqendrim, me shumë qetësi, nuk du ta bësh shpejt e shpejt, nuk du ta bësh kelesh kohë, nuk du ta bësh hajse po i shkruaj këto. Duhet realisht ti japësh kohë edhe ti ndjesh me të vërtet shumë, me të rezi, pak nga pak, dhe sepse ankthi është janë mendimet negative, ndërsa mirënjohja ty të mbush me mendime pozitive, dhe thua, unë kam këto, nuk kam nevoj të kem gjëra të tjera. Por nuk do të thotë se është e thjesht, varet se si e nis ti, por gjithsesi ka shumë efekt, ka me të vërtet efekt, sepse të mbushet zemra, në momentin që të mbushet zemra gjithmonë më fortë se mendja, por ne duhet ta ndihmojmë pak nga pak, si të thuash. He, punime unike, fjolla e ke emrin?
Blerta, jo, Lina, të ola ere, dojë të ndike për të parë në leve, mund të di më shore të program, për të ola po, zemër të athe mund, hejo, si, zemër, më të të një sekretë madhe, me lëndurë shumë për Zotin, duhet të të regoj sekretë madhe, Aldi, më shkruaj, më bëj koment të ky posti, këtu, kur të apostoj këto vitën, edhe flasim, oke? Si mund t'jesh i lumtur në një rreth pa lumtur, sepse ti e lejon që ndikimet e njerëzve të tjerë të të ndikojnë ty. Thjesht duhet të vendosësh që unë zgjedh veten time dhe unë do zgjedh të jem vetes time, dhe të zgjedhësh veten do të thotë ta mbrosh nga çdo gjë e jashtme. Dhe nëse mund të kesh njerëz afër të cilët ti nuk mund të dalësh nga rrethi, megjithatë ti shumë mirë mund të vendosësh që diçka, çfarë do lloj fjalësh që do thonë, çfarë do lloj muhabete që do bëjnë, çfarë do lloj sulme që mund bëjnë. Ruaj një qetësi brenda vetes dhe mos i kthej më përgjigje, thjesht vëzhgohet të gjitha fjalët e tyre sa pa kuptim, sa të kot fare janë, sa të lodhshme mund të jenë, sa pa vlerë, së fund fundit njëri i cili apo një disa njerëz cilët japin vlerë brenda vetes, janë vlerë brenda, japin vlerë jashtë, janë brenda. Jeta jonë është pasqyrimi e ndjenjave tona që ne kemi. Dhe kështu është, njëri i cili është realisht rehat, i gëzuar me jetën, ta pret mund të ty sa i duri, ta një ta i nata, po të gjelozia, po urrejtja, po të shpikja, po të paragjykoj për njerës tjerë, nuk është lart, nuk është tu frekuenca, këto janë ndjesi shumë vogla, nuk mund të një gjë që njëri që është lart zbresi këtu poshtë tani të nxjerrë i vrerë. Do të thonë të gjithë ato që e bëjnë me të tjerët janë thjesht shumë keq vetë, dhe vetëm ajo gjë që duan është thjesht dëmshuri, dashuri dhe thjesht na vi keq që nuk janë në një gjendje të mirë, në një vend të mirë me veten e tyre. Është thjesht dëmshuria, vetëm dëmshuri, epi dëmshuri, dhe nëse i ke afër dhe nuk di të dalësh nga rrethi, sepse mund të jetë familjar, kupton, mund të jetë varet që situata është, qoftë a njerëz shumë shoqëri mirupafshim, po nëse nuk lëvizdohet kur të shikoj që thon ato gjëra, thoj unë të kam falur, më vjen keq që ti je, jepja të plurit magjik, thoj po të jap plur magjik dashurie, inshallah kjo dashurie që po të dërgoj të të qetësohet, të bëj më mirë. Gjithmonë të mirë. Programe, okay. Më the ti Artina, më duket nëse s'ka rëndësi emër se tani jam kur pak lëmsh me emra. Është thjesht ky libër. Ky libër është libri Magjia i autorit i cili ka shkruar librin Sekreti. Emri i autorit është Rhonda Byrne. Nëse doni ta porositni edhe mund ta porositni, kam lënë atje tag kush është libraria që mund ta blini edhe nëse jeni jashtë Shqipërisë. Ka 28 ushtrime që bëhen çdo ditë nga një ushtrim. Mund të ketë që në një ditë mund të përsëriten dy ushtrime. Ushtrimi i ditës së parë dhe ditës së dytë janë gjatë gjithë 28 ditëve, janë thjesht 10 ushtrime mirënjohjeje, është ndarë në 3 etapa. Etapa e parë janë 12 ditët e para, që është mirënjohje për gjë që ne aktualisht i kemi në jetë, marrëdhënie me njerëz, si ti përmirësojmë për shëndetin, për çfarë ne kemi aktualisht që as nuk e vëmë re, që një ndër gjërat më tipike të mirënjohjes është atje që jemi gjallë dhe kemi shëndet të mirë, se kujtohemi për shëndetin në momentin që nuk e kemi më, po çështja është të kujtohemi tani, të ndihemi mirë tani, sepse nëse ndihemi tani mirënjohës për shëndetin, do të rrishim akoma edhe shëndet edhe më të mirë. Pastaj 10 ditët e dyta janë për të ardhme, mirënjohje për gjëra që ne duam të kemi në të ardhmen, dhe sot janë 6 ditët e fundit dhe sot është dita e parë e 6 ditëve të fundit që është ne ta ndihemi akoma edhe më thellësisht mirënjohje. Ushtrimi i sotëm titullohet Ajri Magjik që thithni, ka të bëjmë thjesht ne marrim oksigjen gjatë gjithkohës dhe kemi falas dhe jetojmë falas. Thjesht jetojmë falas. Dhe tani më kujtua Antigona kur ka bërë meditimet 21 ditore, ka postuar një histori të një plaku të moshuar, i cili ishte në spital me bombullët me oksigjen, dhe në një ditë një bombullë me oksigjen aty t'i kushtonte 500 euro dhe thoshte dhe qau në fund të kur doli nga spitali pasi u shërua, dhe pse po qau për legët, jo nuk është problem për legët se i kam ato legë, po them sa gjithë të vite, sa falas se kemi marrë gjithë ajrin, oksigjenin që na e ka dhënë Zotë, dhe sot tani po e paguaj, po e kemi marrë gjithmonë falas dhe nuk e kemi kuptuar në njerë se sa vlerë është. Mirënjohja nuk qëllon të jetë shumë e thjeshtë, sepse ne jemi bllokuar në ankesa gjatë gjithë kohës, po duke i bërë praktikisht me ngadalë, me terezim, me përqëndrim këto ushtrime, për shumë unë e vura nga eksperienca ime. Unë herën e pare kam bërë deri në 10 ditët e para dhe e ndërpreva, e them që e kam ndërprerë, se njerëz jemi dhe thjesht mund të ndodhi. Ato 10 ditë për mua ka qenë tekstualisht magjika.
tekstualisht magjike. Çdo ditë po ndodhi vetëm gjëra që jo se s'kan qenë këto 10 ditët e fundit, por ndodhi diçka në momentin që diçka ti nuk e ke mbaruar vetë, nuk e ke mbyllur për veten tënde, ti nuk duhet t'ia japësh njeriu tjetër, sepse ti heq nga energjia jote. Duhet ta kesh marrë vetë, duhet ta kesh absorbuar vetë, duhet të absorbuar, duhet të jetë e jotja dhe pastaj ti ta japësh te të tjerë. Jo se s'më kanë ndodhur gjëra të mira, por kjo lidhet pak edhe me faktin sepse unë mendja ime do të bëj aq shumë gjëra dhe sinqerisht pak të për mua Instagrami është bër pak pezant, pak i rënd, pak i fort, mbas edhe mund të bëj një shkëputje. E thash tek e ceka diku para një dy netësh. Dhe gjithsesi nuk është se unë do hike ndonjëherë nga kjo gjë, sepse kjo është gjë që unë e dua, po thjesht duhet ta bëj 100% në gëzim edhe në lumturi. Dhe në momentin që unë e kuptoj që kjo mua më merr nga vetja, unë nuk e lejoj sepse unë zgjedh gjithmonë veten të parën dhe shpresoj që edhe ju ta zgjidhni veten tuaj gjithmonë të parën. Haldimena, jam e vuajtur, jam 25 vjeç. Atëherë, po ju them edhe diçka se më pyetët për afirmimet. Afirmimet, siç thotë Lewis Hay, afirmimet janë thjesht fjali dhe mendime. Afirmimet janë fjali dhe mendime që ne i themi. Në momentin që edhe është diçka tipi un jam, un ndihem tani në të tashmen, diçka që ti je. Un jam keq, un jam e vuajtur, thotë. Nëse ti thua un jam e vuajtur, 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 sa shanse ka se ti do të jesh një njeri i lumtur dhe do të tërheqësh gjëra super të bukura në jetën tënde? Nëse thua jam e vuajtur, kjo është një program më vërtet që të ka ndodhur ato gjëra të situata, por ashtu sikurse po ndodhin gjërat në njerëzim, sepse jemi duke jetuar në epoka të vidhur me atë informacioni, prandaj dua ta bëja të tërheqen që të vi ashtu sikurse dua unë të vi. Në atë frymëzimin tim tipik dhe maksimal që e kam tipike time, po ndodhin ndryshime, do me thonë kjo është një periudhë tranzicioni ku individi, njeriu, po del nga sistemi ku ka një figurë autoritare dhe ti i falesh asaj figure, si që është sistemi, do e postoj atë videon se kam bërë një video super të bukur me Artemis për këtë temë, super të bukur me datë 20 tjetor. Ne kemi hyrë në ca epoka shumë të mira, po ndodhin ndryshime që po i dërgojnë energji kësaj toke që ne të rritemi në frekuencë, më thënë ne duhet punoj vetë me vetën, po edhe po dërgohet nga larë, prandaj ka shumë njerëz që duan të zhvillohen, prandaj te meditimi Antigonës u bën 840 veta, një herë arriti 800 veta që meditonin, një energji e papar, sepse neve po na jepen impulse energjie nga krijuesi, nga universi, nga Zoti që njerëzimi të zgjohet. Dhe kjo do të thotë që ne të kalojmë nga të viktimizuarit, nga të ndjerët viktimë, sikurse situatat e jetës, të gjitha tragjedi dhe drama që mund të të ketë ndodhur ty dhe ti ke të drejtë që thua ashtu, por nuk të lejohet më në një farë mënyre. Nuk të lejohet më sepse po kuptojmë që ne mund të ta krijojmë jetën tonë, ne jemi krijues dhe kjo fillon direkt nga mënyra e të menduarit. Prandaj mos thuaj më jam e vuajtur sepse afirmime është çdo gjë që është që ne e mendojmë gjatë gjithkohës me mendjen tonë dhe 95% e këtyre mendimeve janë komplet 95% e këtyre mendimeve janë të pavet. Ah, nice. 95% e këtyre mendimeve janë të pa vetëdijshme, çfarë do të thotë që gjatë gjithë kohës ne mendojmë mendime që unë jam e vuajtur, unë jam e vuajtur, unë jam fatkeqe, unë jam e vuajtur, unë jam fatkeqe, dhe ti 95% e këtyre mendimeve ti nuk i dëgjon fare që a thua vetes tënde. Dhe ato vetëm përsëritën, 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 përsëritën dhe ajo është bërë bindje jote. Ti jeton tashmë si e vuajtur, ti ndihesh e vuajtur, ti mendon si e vuajtur dhe ti gjithë veprimet i ke si një njerëz i vuajtur, një njerëz fatkeq që nuk ke besoj, nuk ke energji, nuk ke motivim, nuk ke kurajë të nisësh diçka të re, sepse ti e ke vetë përcaktuar veten tënde që unë jam e vuajtur. Epoka që po vjen, ndryshimi i ri është që ti je sovrani i fatit tënd, ose do ta postoja të video me Artemisën, zoti madh. Do ti je sovran i vetes tënde dhe ti e krijon vet fatin tënd. Dhe ka ardhur koha që të gjithë ta marrim në dorë. Oh, Antigona po s'ka ardhur. Okej, okay, besoj se e thash sa gjëra e 19. Migena, atëre, të gjithë ju që doni të flisni me mua, sa duhet flas me të gjithë. Po ja, sa të organizohet franka e qik më mirë. Ta dini që të flasë me ju është një të rëgjëre që mua më jepë më shumë
Ok, të gjithë ju që më keni shkruar në një herë dhe doni të flisni me mua, më shkruani kur të postoj këtë video, më bëni një koment aty poshtë dhe shkruani të kam bërë dëm, të kam bërë dëm që unë ta klikoj direkt emrin dhe t'i hap, sa aty bëhet nami, më thonë aty ka mesazhe që njerëzit nuk janë hapur më dhe mua më vjen keq, po ç'a të bëj unë tani? Ç'a të bëj? Nuk kam fuqi të madhe e lënduar, shikoj si kam dashur ta them unë këtë. Kam edhe shumë gjëra në mendje që dua t'i them, por kur nuk e kam përqendrimin e kohës dhe të organizimit, është thjesht karma ime, nuk është karma ime, është thjesht sfida ime që unë duhet të arrij në atë organizimin tim dhe ndodhen këto gjëra që unë t'i bëj. Gjithsesi, nuk e fuqi të madhe, fuqinë kemi të gjithë, kemi njësoj dhe kemi të pashtershme. Po kjo fuqia ti beso se nuk e ke, sepse gjithë kohës po thua jam e lënduar, nuk kam fuqi. Këtë që po thonë, jam e lënduar, nuk kam fuqi, jam e lënduar, nuk kam fuqi, jam e lënduar, nuk kam fuqi. Dhe në momentin që ti beson këtë, më shumë se këtë që e ke këtu dhe e ke të pafundme, dhe të përjetshme, këtë e di. Më thonë, unë sa herë keq mundet të jem, unë asnjëherë nuk beso ta kem besuar që nuk do bëhet për mua, apo nuk do shkoj mirë, thënë, mund tjetë momenti që mund tjetë i keq, po nuk e zeroj asë njerë që a im fund farë dhe jetë shumë e mirë për mua, më thënë, atë e keti, po ndjeje brënda vete, sepse atë e ka çdo njëri, do me thë mos beso më shumë këtë gjën që ke këtu, po kalo këtu dhe lutë ju zotit, hapu dhe qaj, më thënë, mua më funksionon, e qare gjithmonë. Ankthin kronik, nuk e di nëse e ke vendosur ti që është ankth kronik apo ta ka përcaktuar dikush i fushës. Kushtu rrit gjithmonë me energji të lafra nga e dashur, kushtu më kënaqë në shpirtin kur do të dëgjoj sepse edhe para ushtrimit të kam përcjell në Insta dhe pikërisht pozitiviteti jot më ka pëlqyer. Faleminderit Artina, është shumë e mirë me vërtet. Së kam qenë shumë emocionalist, pasi kam shkuar mirë njëjë, jam fliruar shumë po shumë. Bravo, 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 bravo Alesia. A thëmë shumë njërë, duke ndikur ty dhe antikonë realisht, ka filluar të ndihë më shumë mirë njohës, se kur jam me më qede më energji, po, Nina, po, e vërtet. Po, për në mendë, kur doam të arrinë diçka për të mposhtë mendime negative dhe më pas ato dështojnë që vinë, dhe më pas ato dështime që vinë më pas ndikojnë edhe më tepër. Ka edhe diçka që është duhet ta kuptoni edhe ju që unë kam marrë këtu si info këtu e 4 vite të paktën përpara kur shikoja videot motivuese të njerëzve. Prandaj kam thënë shkoni në YouTube njerëz të mirë. Oh, sa nice ju këtu, po pëlqej ka kështu. E para punës unë të bëja një video që prapë nuk e kam bërë, por doja të ndryshoja termin dështim dhe doja që t'ja jepja juve në kokë se dështimin do t'a quajmë para sukses. Dështimi i vetëm që ekziston dhe që e thot dhe Buda është të mos fillosh asnjëherë ose të ndalësh në gjysmë të rrugës. Çdo gjë tjetër është okay. Ty nëse të vinë ato dështime, ti gjithsesi duhet kuptosh se përse të erdhën këto gjëra, çfarë ti duhet të reflektosh tek vetja jote, dhe si në një farë mënyrë mund të kesh ndikuar ti tek ato dështime. Për shembull, ti tani nëse do të dalësh mirë provim me skemsua si herë ke ti fajin, ma rastin kështu që duhet ta kthesh te vetja. Por ka raste që mund të duash të ecësh në një rrugë të caktuar dhe rrugtimi jot i vërtet i jetës është ky këtu. Dhe këtë ne e ndjekim gjithmonë nëse ne dëgjojmë intuitën, zërin tonë të brendshëm, zemrën. Na e gjithmonë na frymëzon dhe na jep sinjalet që ti duhet të ecësh këtu. Por duke qenë se ne kemi emocione të parë përpunuara, intuita nuk është shumë e saktë. Jo se s'është e saktë, ajo është perfekte, por ajo nuk ja jep duhur sinjalet mendjes dhe ne dëgjojmë mendjen. Duke dëgjuar mendjen ne shkojmë te kjo rruga tjetër. Kjo rruga tjetër ne mund të jemi super bindur me gjithë argumentet e mundshme që kjo është rruga e duhur për mua, sepse me mendjen ti e ke bërë xhic. Kjo është. Dhe aty tani ty të vinë dështime, dështon, më shumë do të shkrivosh një punë ti për e zën pasioni jot është ti për piktore dhe ti mund të bësh piktoreja më e mirë në botë, si thuash, po nga ana tjetër ti ke vendosur të bësh kontabiliste sepse kështu do familja, sepse është më e sigurt, sepse kam qenë mirë në kontabilitet, whatever. Kupton? Dhe ti shkon këtu. Por ti, ja rasti jetës time tipike, shkon këtu, po ti pim një dështim këtu, një dështim këtu, nuk të ecën, nuk të pëlqen, nuk të ecën, nuk të pëlqen, të gjitha ato gjëra bëhen
që ty të tregoj se zemra, kjo nuk është rruga jote, hec këtej, do me thënë, ato dështimet janë në duke dështime, sepse duhet të kanalizojnë ty aty ku ti e ke rrugtimin e jetës tënë, destinin tënë, atë higher selfie, apo vetja jote e lartë e ka përcaktuar për ty, kjo nuk do të thotë se fati është i shkruar, por unë besoj se secili nga ne pa përjashtim kam një dhunti, siç e kishte Picasso. Picasso dhuntia e tij ishte piktura. Me vetë Picasso nuk do bëhej ndonjëherë këngëtar, edhe pse do përpiqe, nuk do shkëlqej, mund të bëja, ai mund kishte ditë çik z dhe t, por shkëlqimin e tij maksimal e kishte te piktura. Dhe këtë dhunti ti e merr, e zbulon tek vetja, prandaj te bajo ime e kam lënë të ti ndihmoj njerëzit të zbulojnë dhuntitë e tyre, sepse un kam qenë në kërkim gjithë jetën time për këtë dhe kur më foli zëri dhe më tha fol, se kshu më tha, kshu më ka ndodhur realisht, duhet të flas, apo më mbushte këtu, tu te kisha, po më shpërthente krahërore. Edhe më tha fol, të flas, dhe un e nisa këtë rrugtim. Dhe në momentin që un e gjej dhe secili për ju është gjeni, duhet të keni qëllim të gjeni dhuntin tuaj në momentin që këtë e lidhni me rrugtimin e jetës tuaj, me misionin tuaj, kjo nuk e mban vetëm për vetët, por ti jep gjëra edhe për të tjerët. Dhe aty arrihet qëllimi i jetës, dhe aty jemi të gjithë të gëzuar, të lumtur, dhe nëse ne arrim, siç prandaj kam lënë të gjejmë dhutit, se mund të thoja edhe shumë gjëra, edhe në një moment tjetër edhe mund ta ndryshoj. Kjo është bajo e dytë që unë bëj. Po ideja është në momentin që ti gjen dhuntit të tua, ti je një njeri i lumtur, ti je një njeri në frekuencë të lartë, ti je thjesht okay, je shumë mirë, një njeri që është mirë dhe shumë mirë do të ndihmojë të tjerë të jenë shumë mirë. Prandaj është shumë e rëndësishme që ne të gjejmë talentin tonë personalin tonin dhe këtë ta kërkojmë gjithmonë nga universi që të na e tregoj se si është për t'ja dhënë njerëzve të tjerë. Ky është misioni i jetës. Dhuntia jonë e kombinuar me diçka për t'ja dhënë njerëzve. Nëse nuk jep te njerëzit, nuk janë rregull. Jo nuk janë rregull, po nuk do arrish atë gëzimin e madh, se arrin asnjëherë. Nuk arrin asnjëherë sepse ne jemi qenie sociale dhe ne jemi të njëri tjetrit dhe ne jemi për njëri tjetrin. Ne nuk jemi të distancuar. Nuk jam unë këtu dhe ai aty. Kjo është iluzion, kjo është ndarje. Realisht nuk ekziston kjo. Thjesht nuk ekziston. Oh, sa pas kam folë, edhe po të mjëshëm vetëm flas. Atëherë, Franka, të rëdhë me të rëgoj disa detaj se të realizoj një dëshirë të zë që kam që kom të falë njëri në jetën time dhe të kem për sërëri në jetën time dhe dua që kom të falë. Du me thëmë, ti do të falësh të personin dhe zdisë të falësh dhe do të kesh atëherë para punës. Kjo lidhet me disa gjëra, se varet nga situata. E para punës dhe duhet mësëm të heqin dorë. Nuk po themë sa shrasti jytë, iku programi sot. Dhe them vetëm të përgjigjet fundit dhe si të bëjmë atë vizualizim që më pyeti dikush. Atëherë, para punës do të mësojmë të heqim dorë. Unë personalisht kam qenë personi që për diçka në jetën time nuk di sa jam lutur, kam shkuar në kish, me lot në sy, duke u përgjëruar, dhe thjesht nuk ishte për të qenë e imja, thjesht nuk është për të qenë e jotja, dhe duhet të mësosh të heqësh dorë, sepse nuk është për ty. Egoja, mos kujto se është zemra, egoja do që ti ta kesh, sepse mbase je refuzuar, mbase nuk të shpëtuar qefi, mbase dikush të kalë, mbase ndjen veten fajtore për atë situatë, whatever. Dhe duke qenë se ti ndihesh në një situatë, në një pozitë të disfavorizuar, egoja tani do që ti të dalësh sipër që ti ta kesh, ose në fund fare që ti je e fundit që ta lësh. E kupton? Dhe ki parasysh që para punës është duhet të mësojmë të heqim dorë, unë kam mësuar super këtë gjë nga jeta, është shumë e vështirë, por duhet ta mësosh. E para, do të thënë nuk mundet të marrësh diku i cili nuk të përket në fundit ama tamam, askush nuk i përket askujt, ne jemi gjithë vetes tonë, dhe jemi të vetes, askush nuk na përket. Ai që do doj të ri. Nëse ke bër faje apo gabime para punës, mundohu të falësh vetëm tënde. Thjesht duhet ta falësh vetën tënde. Thuaj me zonë, unë kam falur vetën edhe duke përsëritur situatën, dhe duke thënë, "Okej, bëra këtë, s'po them që është e thjeshtë." Është proces. Okej, bëra këtë, po mirë, kaq dija. Bëra edhe këtë tjetër, po mirë, kaq dija. Nuk dija, tani e kuptova, tani e mësoja. Po mirë, nëse unë bëra këtë gjë gabim, dhe thosë se në atë moment kishte maksimumi asaj çfarë mund të bëja unë. Tani si mundet unë të përmirësohem duke e pranuar këtë si faj dhe duke reflektuar e para. Tjetra është si të vizualizon, qëse është dhe pastaj me pjesën e vizualizimit, ëndërro, jepi shumë ka të bëjë me programin për të rregulluar marrëdhënie me njerëz, do të jesh mirënjohës për
çdo gjë që keni kaluar bukur me atë person, shoqëri, prind, mik, whatever qoftë ai person. Jepi mirënjohje, mirënjohja është ti hap zemrën që i dërgon energji të mira universit për atë si situatë në përgjithësi dhe me thënë të drejtën edhe mundet të kthehen njerëzit sepse ti e ndjen atë mirënjohje, e ndjen atë energjinë e mirë që ja kalon. Domethënë ti nuk ke më sul, nuk ke më negativitet, nuk ke më situatë negativiteti ndaj personit. Po filloj mirë me programe se do e dhejela në live dhe nuk do t'i humb as kohë se gjysore ko kemi. Atëherë, më pidhe pak ujë unë lutem. Oh my god. Antigone. Oh, bo, më keni shkruar. Oh, bo. Okej, okay, unë po. Po e shpërlezoni, okay? Atëherë, ajri magjik që thithni të gjithë. Atëherë, fillojmë me një kohë që ka shkruar shkrimtare dhe specialista amerikane në fushën e edukimit. Mary Ellen Chase, ka lidur në 1887, në tipja. Është absolutisht e pamundur që të dilin nga shtëpia herët në mëngjes për një shëtitje në ajër të pasër dhe të mos ktheheni tjetërsuar i magjepsur. Sikur dikush të më kishte thënë disa vjet më parë se duhet të isha mirënjohëse, më dëgjoni me një kufje? Po jo, Antigona, mos bëj kështu, më dëgjoni? Më dëgjoni, okay, po mbaj kështu, se më lodhe. Sikur dikush të më kishte thënë disa vjet më parë se duhet të isha mirënjohëse për ajrin që thithja, me siguri do të kisha menduar se ai ishte i çmendur. Një gjë e tillë do të më ishte dukur pa pikë kuptimi. E për çfarë arsye do të jetë njeriu i mirënjohës për ajrin që thith? Por, kur fillova, kur fillova të përdor forcën magjike të mirënjohjes, jeta ime ndryshoi. Gjëra që më parë kisha parë si të zakonshme, e pa ndonjë rëndësi të veçantë, fillova të shiha ashtu siç ishte në të vërtetë, një mrekulli absolute. Unë ndryshova plotësisht kundërshtrimin ndaj gjithësisë. Dikur shqetësohesha për gjërat e vogla të jetës së përditshme që ndodhin brenda botës sime të vogël. Kurse më pas, kur më hapën syt, fillova të mendoj për botën në tërësinë e saj dhe për mrekullinë e gjithësisë. Shkencëtari Gjenian Newton ka thënë: "Kur vëzhgoj sistemin diellor, shoh që toka është pikërisht në largësinë e duhur nga dielli, në mënyrë që të marr prej tij sasinë saktë të dritës dhe të nxehtësisë. Po kjo është e pamundur që të ketë ndodhur rastësisht." Sa e bukur. O njerëz, mos bëni kështu se nuk do zhduka. O Antigona, mos i bëj kështu njerëz. Fjalët e tij më kanë bërë të mendoj gjithnjë më shumë për gjithësinë në tërësinë e saj. Nuk është rasti që ne rrethohemi nga një atmosferë mbrojtëse dhe që pas saj nuk ka ajër ose oksigjen. Nuk është rasti që pemët lëshojnë oksigjen në mënyrë që atmosfera që na rrethon të furnizohet vazhdimisht me të. Nuk është rastësi që sistemi yndyllor është vendosur në mënyrë perfekt në vendin e duhur dhe që po të ishte në një vend tjetër të galaktikës, ne do të ishim shkatëruar nga rrezatimi kozmik. Ekzistojnë me mira kuota dhe parametra të cilat bëjnë të mundur ekzistencën e jetës në tokë. Sa e bukur ta lexoj edhe njëherë këtë. Ekzistojnë me mira kuota dhe parametra të cilat bëjnë të mundur ekzistencën e jetës në tokë. Të gjitha janë të barazpeshuara në mënyrë të përkryer dhe mënyra harmonike me të cilët funksionojnë është aq kritike. Ku mi ka më ti? E gjë, jo. E lëre. Të gjitha janë të barazpeshuar në mënyrë të përkryer dhe mënyra harmonike me të cilët funksionojnë është kaq kritike saqë sikur ndonjëra nga këto parametra apo kuota të ndryshonte edhe në 1% fare minimale jeta në planetin tokë do të bëhej e pamundur. Është shumë e vështirë të besosh që të gjitha këto janë programuar në këtë mënyrë thjesht rastësisht. Përkundrazi, duket që këto janë programuar, janë vendosur pikërisht aty ku duhet dhe janë në një drejtpërfshim të përkryer ndaj njëra tjetrës për ne.
Kur ta kuptoni që të gjitha këto nuk mund të jenë një rastësi dhe që drejtpërshimi dhe proporcionet e çdo elementi mikroskopik që rrethon tokën vendodhet brenda tokës, është pjesë një sistemi të përkryer harmonik në mënyrë që të bëjnë të mundur jetën tonë, ju do të përfshini nga një ndjenjë mirënjohje të jetë emocionuese, sepse gjithçka nga ato që u përmendën më lart janë krijuar enkas për ju. Ne marrim frymë vazhdimisht dhe kur nuk na shkon në vërmend, fakti se ari që thithim nuk mbaron kur. Ua, Gela, se këtë pjesë të fundit kam lënë që t'i lexoj për herë të parë me ju. Oksigjeni është një nga elementet me sasinë më të madhe në trupin tonë, dhe ndërkohë që marrim frymë, ai ushqen çdo qelizë të trupit në mënyrë që ne të vazhdojmë të jetojmë. Dhurata më të shmuar që kemi në jetë është ajri, pa të asnjëri nuk do të jetonte më shumë se disa minuta. Në fillim, forcën magjike të mirënjohjes përdorja për shumë gjëra që kishin të bënin me jetën dhe dëshirat e mia vetjake, dhe ajo funksiononte. Por vetëm kur fillova të përshëndroj mirënjohjen tek dhuratat e vërteta të jetës, arrita të përjetoj forcën e saj të pakufishme. Unë sot ja dhash detit, diellit dhe tokës si planet. Te detje, për herë të parë detje sot te kam parë në një mënyrë si kur më fliste. Nuk e di. Nuk di ta them, nuk lexoja fjalë, realisht e s'më thoshte Franka, të dua shumë, po. Ah. Atëherë. Sa më shumë mirënjohje që tregoja për perëndimin e diellit, by the way, për gjelmërimin e pendhëve, oqeanin, vesën e barit, mundësia që më ishte dhënë ta jetoj jetën me njerëzit që më rrethojnë, aq më shumë vërshonin drejt meje të gjitha ato sende materiale për të cilat kisha ndërruar gjithmonë. Tani e kuptoj pse ndodhi kjo. Kur ne arrim të ndihemi sinqerisht dhe thellësisht mirënjohës për dhuratat të tilla të çmuara të jetës e natyrës, siç është ajri magjik që thithim, atëherë ne kemi arritur nivelin më të lartë të mundshëm të mirënjohjes. Kushdo që arrin këtë shkallë të lartë mirënjohje do të marrë begatinë më të madhe dhe të mundshme në të gjitha aspektet e jetës. Sot për disa minuta me radhë, lëreni më njanë të gjitha shqetësimet apo problemet e vogla të ditës dhe përqendroni vëmendjen tek ajri i magjishëm që thithni. Merrni frymë thellë 5 herë me radhë, mundohuni ta ndjerni kur ajri që thithni lëviz nëpër trupin tuaj dhe pastaj përqendroni tek kënaqësia e madhe që ndjeni kur e nxjerrni atë jashtë. Bëjni këtë ushtrim 5 herë gjatë ditës dhe pas çdo seance thoni: "Faleminderit për ajrin magjik që kam mundësi të thith." Duke munduar të ndjeni sa më sinqerisht dhe sa më thellë mirënjohës për ajrin e çmuar e jetëdhënës që keni mundësi të thithni. Më mirë është ta bëni këtë ushtrim jashtë, sepse kështu do të keni mundësi ta ndjeni dhe ta vlerësoni edhe më shumë disinë e mrekullueshme të ajrit të freskët. Por nëse kjo nuk është e mundur, bëjeni brenda. Mbyllni syt kur të merrni frymë, por po të doni mund t'i mbani edhe hapur. Ushtrimin e ajrit magjik mund ta bëni në çdo kohë të ditës dhe kudo. Mund ta bëni kur jeni duke ecur, kur jeni duke pritur në stacionin e autobusit ose kur jeni duke psonisur. Ajo që ka më shumë rëndësi është të përqendroni qëllimisht dhe sa më shumë tek ajri, ndërsa e thithni dhe nxirrni jashtë atë mushkërit. Meditim. Merrni frymë thellë në mënyrë të natyrshme në stomak, domethënë, by the way, po ngjesh pak këtu mohabetin. Nëse merrni frymë këtu, okay. Këtu nuk është. Domethënë, ideja është që do të marrë frymë këtu, sepse këtu janë të gjitha emocionet negative që ne kemi përjetuar nga çdo eksperiencë e jetës tonë. Dhe këto që të fillojnë të pastrojnë së paku, të paktën, përveç punës që ne duhet bëjmë me veten, është oksigjen. Kështu që ne duhet të marrim frymë dhe ta çojmë oksigjenin që e marrim në hund te stomaku, dhe sa më poshtë. Më thon këto. Unë ndjeva që më shkoj këtu, e kupton? E nxjerrë. Komiko. Ajo që ka më shumë rëndësi është që ta përdorni qëllimisht dhe sa më shumë tek ajri ndërsa e thithni dhe e nxjerrni nga mushkërit. Merrni frymë thellë në mënyrë të natyrshme, sepse ky ushtrim nuk ka të bëjë me frymarrjen, por me mirënjohjen dhe ajrin që thithni. Por nëse një frymarrje thellë ju ndihmon në këtë drejtim, atëherë merrni frymë sa më thellë. Nëse mendoni se po ta thoni me mend fjalë magjike faleminderit ose po ta shoqëroni frymarrjen edhe me ndonjë tigull zanor, kjo do t'ju ndihmojë që ta ndjeni edhe më thellë mirënjohjen për ajrin që thithni, atëherë bëheni këtë. Tigull zanor. Kështu e ka kjo. Në shkrimet e lashtë thuhet se kur njëri arrin në atë pikë,
Kur ndjetësisht më njohës për arë e gjithit, kjo rëgon se nivelli ti më njohës ka rritur pikën kulmore dhe është bërë një alkimist i vërtet, që mund të kthej lehtësisht në arë çdo gjë që lidhet me cilindo aspekt të jetës të ti. Iku mbaroj. Pesë herë thotë ka marrë një frymë. Mbaroj! Mbaroj! E, ta fusim Elush shpejt të shpejt? Okej, okay, po të kërkoj Elush, ndërkohë po lexoj pastaj këto komentet. Ela është e paparë, është fuqi e paparë. Po të kërkoj, ose ma bëjti mua e para. Ela, po ta bëj rush. Zema! Shkirti, si e? A je mirë? Po, mirë jam. Si kalove? Mirë, për zotin. Mirë. Si kalove? Mirë, faleminderit. Po ti? Unë mirë. Ja, isha një ditë prandëtit, më ka zënë dhe gjumja një orë atje, se marrë këtë jogën, të tapetin, të shkjove, jogës, ato të jogës, i marrë me vete, dhe të shikoni një mua në rrugë, unë jam me çantën e shpinës, e vojra ato këshu në mes, edhe eci me ato këshu, se ka qënë koha dhe më bëkë shumë që edhe në Tiranë mua, edhe ku do duat të ullëm, që mështë të ftofe, dhe më bëja të sarë tip gomine, edhe jam rahat, edhe zuri gjumi atë. O, sa që... Qa bërë e Mirë, faleminderit, ja, në punë, në shtëpi. Qa të bëjmë? Të pëlqen ajo puna që bën, më pëlqen që e kisha atë gjën që merresh. Ha, ku e njerëz po të duash? Në lidhje me çfarë? Jeto në Peshkopi. Po. Po, po. Jam make-up artiste. Dhe e dua punën time, e dua shumë, e bëj më shumë qejf, më shumë pasion. Derim tani jo, derim tani nuk e di i ke lexuar ato SMS që ti kam sjell apo si ke lexuar. Të fundit? Që më dërgove të thojve. Të thojnë dhe dhe punën që kam bërë parë, në faktun tani jam fut këtu, ke thojnë të ke. Pasioni im, ke gjëja që du më shumë, duhet them. Pastaj, më për para kam pas punuar me një salon, një punë që nuk e doja, po isha e diturëm të bëj, po njëri ju duhet bëj atë që ndjen, atë që do më shumë, këtu duhet dalë, jo atë që detyrohësht të bësh. E kupton se vjen një pike dhe lodhësh edhe thu, okej, okay, këtu, stop. Janë, e kam bërë shumë herë në punërat të ndryshme për të kuptuar se çfarë doja, dhe unë kam përdorur ligjin e përjashtimit dhe vinte një pikë që unë nuk qeshja më. Dhe në momentin që unë nuk qeshja më, më thonë se ndonjëri e pavetdijshme dhe e bën si program, por nëse nuk qeshni më në punën tuaj, mos sikni me gëzim. Ja, po. Nuk e di, unë këtë punën nuk është se kam në një vrull punë aty kush e di se çfarë, po e dua atë punë, e dua atë vend, atë derën kur e hap. E hap me qipin më të masë, është puna ime, është vëndi që dua më shumë. Gjeja, jota. Nuk e doja unë atë punën që kisha më përpara. Ishtë një gjë shumë e bukur për femra, shumë gjë e bukur madhështore për njerës që martohen, ku dijon. Po ku ti, su njeja... A është e një të punë si rol, po vetëm të njerës bërë e jotja, jo, të ndryshon? Jo, ajo më përpashme, ishtë një thjesht një shqitë, si të simon të ta shpjegoj, thjesht të orientoja për x gjë, x produkt ose ku dëgjoj un vello. E marrë vesh. Edhe nuk po gjeja vetëm mundohesha edhe ajo ai personi që ishte e lart. Ishte shumë e kënaqur, po unë nuk u ndjej vetja aty në atë punë dhe isha shumë çu. Jo, nuk e dua, nuk qeshja, nuk isha e lumtur, u demoralizova. Edhe hoqa dorë dhe shqyrë zoti që hoqa dorë. Sa po zjati? Zjati 2 vite, po. Tani këtë punë. Po tani? E bërë ndë një kurs për këtë që e make-up artist? E kam pas bërë dikur, edhe tani do e bëj edhe një tjetër, se normal. Bravo. Në shumëra, po, mirë, jam e lumë të ro, Franka, këtu dhe të tajë. Për shi gjë që unë jam e lumë të në punën që po bëj, jam e dashuroj punën që bëj. Kjo është e gjitha, dhe më thënë njëri ju du të bëj një punë me qefë, me dashuri, jo me zërës, me ta bëj se kam zgjidhje tjetër. Është kundra natyrës tonë se ne duhet të zgjidhim vetëm dashurinë. Fix, kjo është. Është kundra natyrës, është thjesht kundra natyrës tonë, nuk kemi ashtu. Sa më bëhet qefi. Gjithashtu edhe mua për ty që ti dele, bën yoga, bën shumë gjëra të tjera, sa që ti merresh edhe me këto libra që mua më pëlqejnë shumë, kështu që falenderoj Franka shumë.
Besoj se të gjithë janë në live. Si që më gëzove që fej tani që do ishtë në live? Se si ishte mua beti, tani do i themi pak njerëz si që lloj herën e parë se ti je shumë e guximshme. Je shumë. Jo, se njerëz Ela ka qenë e para që un thashë do ditë hey, hajde tani do ndajmë në dy pjesë të mirënjohje. Edhe ata ftojnë njerëz sepse un këtë që kam dashur gjithmonë të bëj një emision që të jenë njerëz, thjesht njerëz normal dhe të flasin histori nga vetja e tyre, sepse un kur e kam nisur këtë pjesë e motivimit që merre nga të tjerët, un nuk kam parë vetëm video motivuese nga njerëz të suksesshëm se si ja kanë dalë, por un kam parë edhe njerëz të thjeshtë të normal dhe aty janë mbushur me atë dhe kanë kuptuar se sa forcë kemi të gjithë, jo vetëm një ndarje kështu. Dhe ti ishe para që hyre dhe fejë dhe bravo. Dhe në thua që ty gjëra për kush je ti me eksperiencën e jetës nëse do që të marrë njerëz atë e gjërgjim të ndërë. Po, që them se mbjede tuk të them të gjë. Gjë, unë jam Ela Tafa, jam nga Peshkopia, jam njëri i thjesht i këti vëndi, një qytetare i thjesht, edhe me gjithë të sakrificën, gjërat e mija, kam marrë mësime nga këto gjëra, sa që njeriu duhet të ecë me këmbët e veta, dhe jo me vendimet e të tjerëve, me gjykimet e të tjerëve, me mposhtin e tjetrit që ti do bësh këto dhe pik, po jo, s'duhet bëj këtë, duhet bëj atë që dua unë. Jo, po, ti s'ke për të shku në live me Frankën, jo, po, do të shkoj se e du unë, e ndjej unë për të dalë ke Franka, s'më detyron as s'më poshtë njëri për këtë pjesë. Kështu që asnjëherë njeriu nuk duhet të kam dhe shumë emocione prapë njëjta gjë me mua. Mirë ti me vërtet. E kur e ke gjithë ndjen ti? Unë kam një ditë gusht. Luani, opa! Ja, një moment edhe ua merr flak. Je papa. Edhe Luanët janë të guximshëm. E di ti këtë? E di, po do e tregosh pak këtë, do ta tregosh atë gjën e bukur që ndodhi me atë të Floriret apo nuk e dëshir? Po. Ajo ishte mrekulli. Ishte diçka që ishte një natë që aty në Instagram thotë shkruaj një letër. Në fakt këtë letrën e bënim çdo ditë që më thoshte ti më shkruaj diçka, negativet, pozitivet shkruaj në një letër, po atë ditë e morë lapsin dhe shkruaj. E morë, erdhi, po. Po. Edhe shkruaj ta mirënjohje për një njerëz që sot nuk është me mua. Mm-hmm. Mirënjohje për njerëz që i kanë ardhur në jetë atij personi, dhe ai person një ditë mbrapa më sjell një dhuratë. Edhe është një gjë që un, wow, kam vënë dorë kokës të thash ekziston kjo gjë. Është çështje energjie këtu, s'ka. Është një gjë që nuk e di, buron nga shpirti, është energji e pastër, e kupton? Edhe të vjen pastaj tak. Edhe thua, "Wow, po kjo ekziston, ka kështu që njerëz ekziston energjia pozitive." Ti, do të thonë, ideja është që mendoj që nëse këtë gjë mund ta ti mund ta kishe shkuar edhe letra ta bëja haj sa duhet ta bëj. Kështu po, mendoj që do kishte funksionuar në atë mënyrë. Jo, e kam bër me shpirt. E kam bër me zemër. Nuk e di, ndjeva ashtu e thash dhe nuk e di. Më erdhi dhe kur më erdhi thash o njerëz, zot. Domethën kjo që ka reale dhe un kam disa situata të tilla dhe jam rënë qet. Edhe sa ore fillon një njerëz vizualizoni se shkruani dëshirën, mirënjohjen, shkruani se ekzistoka. Ekziston, funksionon me vërtetë. Mhm. Ej, do ta provosh ta bësh ti një emoji me kështu me lule. Po si, ha. Është një figurë, shikon një larg, një kështu që është një figurë si smile. Po s'më del këtu. Po çfarë të del ti aty? Një larg poshtë kokën radë të ketë model Franka me flutra. Jo, po kështu si shenja në të bardha që është X, këto të Instagramit vetë, është një fytyrë, si smile, si emoji e qeshur. Po ja. Ja, zgjidh një tjetër. Po e afrove ti vetën, pse u afrova ka shumë? Ha, reagoje? U e të mban të afruar kjo. Shife, me që gjyri bërë së të me? Me qenë? Ha, zgjidh një gjë tjetër, ha?
Se gëllate, po pëse u afrove, ka afru kamerën të atë gjëreqe? Nuk e di U pëse. afrua shumë. U afrua në momentin që... Bëra të gjënë, e vërëra. E mirë. Po të anime të zidza. Mirë. Ja. Yeah. Me pure magic. Wow. Po prit më se u se u afrua e martë e mira. Ta hejsh fare? E hejsh dhe, nice. Ua, po se, shika. Yeah. Ok, ok. Ok, do me thonë, do na flasësh një çikë edhe për faljen? Po sigurisht. Falja është gjë shumë e fuqishme. Nëse ti fal rat par vetën një herë, është një fuqi e jashtëzakonshme. Ndjen një qetësi shpirtërore dhe thua e nis ditën aq qetësisht, aq në paqe, sa që thua, ua, sot u lirova, pse fala vete një herë? Fal të tjerët, mund të urejsh diko në mënyrë, nuk e di, në një mënyrë shumë të keqe, pse ma bëri këtë, pse ma bëri, jo, fal i herë, dhe pas të fillon e qëtësohesh. Dhe qëtësohesh dhe sa të desh? Mua, më shdash shumë, fakt, për ta arrit të kuptoj këtë gjë. Që është rëndësishme të kësë parë, ja? Po, por, kur arrin edhe e kupton, pastaj thu, wow, sa mirë. Sa mirë, u qetësova. Po si arrit ta bëjë, si të ndotë, su në bëra Elsa tani, by the way, unë jam Elsa. Po, dëgjo, Franka, unë këtë gjë e kam kërku, si që the ti, ke kisha, ke tjetri, ke tjetri, ke tjetri, që se gjeta, të një të gjë, bëra dhe unë. E kërkova jashtë vetës këtë gjë. Dhe njerëzit edhe vendet më jepshin variante nga më të ndryshme sa më bën më çorap se ç'duhet. Ç'a variante shtjepni? Për shembull, jo po kshu, jo po ashtu, jo po x gjë mund të ketë ndodh, jo po gjëra absurde aman, si me një gjuhë është budalli. Kështu që të futin atë botën negative më keq. Se të bëni me faj ty si të thuash? Ato just ato mënyra që të faj, po personi që thoja unë që ndoshta është, është edhe mund të jetë, edhe është shumë i keq. Edhe unë që e shifsha, me vërtet? Do më thënë, filloj edhe pastaj u komplikon të gjëja më shumë. Po ti pastaj që bërë, si e bërë edhe? Unë dëgjova librat, videot, si që ti kam thënë video në parë. Edhe këtu u futa tek vetja dhe u ktheva ke vetja me vërtetë dhe jam shumë e lumtur për këtë pjesë. Çfarë është për të kthesh tek vetja? Si mund ta përshkruash se si gjë? Se vase njerëz kur i thotë theu tek vetja. Ça? Si mund ta përshkruash ti nga eksperjenca jote? Çfarë është të vish te vetja? Është shumë e thjeshtë sepse pyetjet i gjen tek vetja. Mbyll syt dhe thua kam filan hall si ta zgjidh. Edhe ajo në qëtësi e si për të vjen një zgjidhje. Mua kështu më vini. Më vinte një përgjigje, vetë vetiut më vinte. Byllja sy, trija si në meditim. Ndoshta nuk e dija në fillim meditimin, po ajo të vjene natyrshme. Të vjene natyrshme dhe thua, ej, po, unë e gjitha përgjigje. Pse kërkë këtë e tjere të gjë, unë e gjitha përgjigje. Êshtë përgjigje, është fare kollajt, është një që shumë e kollajt. Unë të pak të në këshu të ditë të shpikën, do shëta nuk e shpikën. Jo, e ke thënë shumë bukur. Po këshu të vjenë natyrë shumë, e të thua, okej, okay, përgullaj, mund të them dhe të tjerëve, shimë njerës, këthi të gvetja, sepse do të gjithë përgjishën të gvetja shumë kolaj. Është të vërtet. Imagino, dhe unë të dy ditë që kam pasur të pesën time të reflektimit, një arsye që kam dashur se thuash ndihmën e të tjerëve, është sepse e di nga eksperjenca që askush nuk do mndihmoj mua më shumë se vetja ime. Kam e pasë mund ta kem edhe pak këtë, jo, çiko, ndihma duhet kërkuar. Ka njerëz për shembull që po dëgjoj një ditë një podcast dhe jam ishte Gona e përshëndes Antigonën edhe e bën e bëra screenshot se më pëlqen ky koment që ka. Ja, vetja jote dhe vetëm jo vetja jote do të përgjigjesh sepse më fal Franka, më fal zemra. Jo, shpirt, pse po fal, pse? Jo, të shpërqendrova se ishte duke fal. Jo, të vesh do ta lexoj që të i ruhet në këtu se me komandën nuk vetja jote dhe vetëm vetja jote do të përgjigjesh sepse kur u lumton më shumë brenda aty e gjen se ti ke kontribuar edhe shumë në disa gjëra negative pa vetë dije. Kjo është e vërtetë.
Kjo është e vërtet, do të thënë, kjo është shumë e vërtet, në çfarë do të raporti dhe duhet me pasë njerëz të parasysh, edhe pse mund t'ju dhëmbi, le të na dhëmbi, s'ka problem, po ne dhe realisht ndikojmë edhe ne tek gjërat pa vetë, për një situatë që shkatrohet dhe themi të dyja palët kanë një përgjegjësi Pa të pa, tyre. të pa ta e Do të gjë. thënë, ne vëmë gjithmonë gishtin te tjetri, por duhet ta nisim komplet nga vetja, nuk Po na detyron sigurisht, kërkush luturisht, momentin që i kushtet. kthehemi vetës e kuptojmë edhe për thash pra, edhe përgjigjen e gjem vetja, pastaj do thua je më e qetë, pastaj je më nice. Thua, Ja. oh, okay, kjo që ka përgjigje, pse kërkoj këtë tjerë të unë këtë gjë kur unë e gjeta vetë ku ishte faji, falja, E përgjigjja. kërkon, i gjen të gjitha, është e vërtet, thjesht e Po. kupton. I Dhe kupton. është thjesht shumë magjike, për mua ka qenë dhe do jetë, e kam thënë që kur kam njësë Instagram, dhe ta them gjithmonë, unë e them krimi, një hapësire personale, e kam thënë këtë gjëmë, e emër si pësuash, po thjesht ti duke u tërheqën, duke ndëritur vetëm me hapësiren tënde, dhe duke bërë gjëret naturisht që ty të vinë të bësh, thjesht do hysh në limet të se çfarë ti je, sepse ti mbase do të bësh 1 2 3 gjëra dhe gjithë sistemi jashtëm thotë ti bëj 4 5 dhe 6, dhe ti duke bërë gjë gjithkohës 4 5 dhe 6, 4 5 dhe 6 dhe nuk je fare. Në momentin që ti vjen te vetja, ti e lejon vetes e 1 sekondë, të bëj pak ato gjëra që dua, të shikoj njerëz se si unë i përgjigjem vetes time apo qoftë të fillosh të shkruash në blog, për mua për shkak ka fuqi shumë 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 të madhe. Unë edhe mirënjohjen kur e shkruaj në blog, edhe më thënë situat që jam, patjetër që vetëm jam, po edhe sa më i qetë ti të jesh, të ndjem erdhi një frymëzim që di arrita një nivel shumë të lartë mirënjohje në darë, shumë shumë të lartë dhe më erdhi sepse isha më i qetë apo kisha dërë pak lot. Edhe e kuptova që mirënjohja vjen nga qetësia. Edhe shkruajtë të se merrni sik shumë nga ato që të vin, pra ato që thua ti, se këto janë frymëzime, kjo është intuita, ky është Zoti pra që na flet. Thënë, mirënjohja vjen nga qetësia, dhe nëse duam të rregullojmë disa gjëra në jetën tonë, duhet të rriqemi vetëm, sepse aty do vi edhe qetësia, edhe aty hapen të gjitha pak nga pak. Shumë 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 e drejtë, shumë e qartë ajo çfarë ti. Je gazetare këtu që ku më lejnë mua. Si? Një super gazetari që e them. Unë Pse s'doj të shë rrugës gazetaris aty ke topi? Jo, unë e dua me njerëzit, e dua me Nuk e njerëzit më don shumë. këtë gjën që të jetë kështu në televizion. Duhet të jetë një gjë që të ndihmoj njerëzit, nuk e di, duhet të jetë një gjë, një mënyrë, ja për shumë, kjo që unë bëj tani me këtë më kënaqë E shumë. shoh, që kur e shoh një orë me Frankën, e shoh që ajo është gjë e Frankës edhe pik maroj. E do Franka edhe pik. Kështu që Oh, bravo, bravo. faleminderit, Bravo, faleminderit nuk shumë. vjen mirë. Më bëhet qefë shumë për të, për zotën. Pasë që më sa më shumë njerëz që kanë hequr dorë, kanë marrë përsipër për përgjegjësitë e veta, dhe për përgjegjësi që kanë ndikuar në jetën e tyre që mund të kenë impaktuar, po edhe përgjegjësi për të rikrijuar jetën nga fillimi, që ke falur, që ke hapur zemrën, që ke lexuar libra, që ke kërkuar nga vetja, që ke shkruar, që ke hapur një gjë tënde, që vazhdon të kërkosh, që je shumë që dëgjon mendjen tënde dhe nuk je imponuar nga çfarë thot mentaliteti, që thot jo, po si do dalësh në live ti. Jo, tani Sigur. kjo lufta është në fillim, e kupton? Pastaj fillon edhe qetësohet gjëja. E kupton? Meditoj unë, kthehem dhe meditoj dhe ajo në pjesën e meditimit çdo gjë fillon edhe merr rrugën e vetë, kupton? Mund të Medito? jetë papa. Sako? Më shumë para gjumit, nuk e bëj domethënë çdo ditë po Si e para. bën? Me frymarrje vetëm apo me muzikë? Me muzikë, kufjet në vesh. Muzikë edhe thjesht mbyll syt edhe kaq. Mbyll syt Bën edhe frymarrje? po, shumë herë. Frymarrje të thella, që thot Antigona, unë i kam fiksu Po. këto të Antigonës, po dhe të Valentinës. Valentina e thoshte Po, shumë herë. po, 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 E, të po, më thonë, po.
është e stërthën kjo gjë dhe unë e fiksoj këtë primarjen, ajo primarja si kur të çliron mojti, ua, në çdo gjë, si kur të ik çdo gjë negative dhe të vjen çdo gjë pozitive pastaj. është kështu. Ika bora. Fash 6 vite. Çfarë thua, ti 6 vjet që mediton? Po. Wow! Je papa. Mimoza ta që mi ka thënë fillim fare këto gjëra, Mimoza nuk e praktikon me sa di un shumë se ajo është angazhuar me punë shumë, e praktikon shumë pak, po un që në fillim, sepse un kisha nga që kisha këtë presionin e divorcit shumë të madh, shumë të jashtëzakonshëm, edhe si ta qetësoj vetëm duke mbyllur sytë dhe duke marr frymsell. Ta thot vetë ta thot vetë ajo më intuita të drejton bëj këtë thot. Oh, ej, 10 sekundat e fundit. Ta di pash. Por ju sim kapi sëri, ej, njerëz që faleminderit që ishin, vazhdojmë nesër me 5 ditë të tjera, ju falenderoj të futë natën e mirë. Natën e dashurisë, rrafsh. Natën.